Dje për më shumë se 3 orë me flakët në një pallat 10-katësh në zonën e ish-parkut autobusve. Në Tiranë, zjarri dhe shtrëllungat e tymit pushtuan të gjithë pallatin, duke bërë që zjarr fiksit të evakuonin banorët, ndërkohë që flakët kanë lënë pas dëme të mëdha materiale. Igli Qelmeta ndodhet përsëri aty dhe do të na njohë me situatën. Është raportimi i dytë për ditën e sotme. Kemi patur bashkë raportim të gjatë në fleshin e parë informativ në News 24. Po Igli, të shoh përsëri drejt për drejt, të përshëndes, linja për ty. Përshëndetje sërish Nisida, tashmë në vendin e ngjarjes, përveç ekspertëve të grupit hetimor të përbërë nga shërbimi i zjarrfikës, prokuria e Tiranës dhe ekspert nga policia e Tiranës, janë afruar edhe banor të pallatit, të cilët kanë kërkuar informacione se çfarë do të ndodhë me këto të fundit. Është ngritur një grup i posaçëm, siç e thashë edhe më parë, hetimor, por edhe përfaqësues nga bashkia e Tiranës do kontaktojnë me banorët e pallatit, por edhe autoritetet vendore për t'i dhënë informacione se çfarë do të ndodhë me këto të fundit, pasi të gjithë banorët janë larguar nga pallati dhe mbrëmjen e djeshme kanë kaluar jashtë banesave të tyre, sepse gjithë pallati u përfshi nga flakët dhe është i pabanueshëm. Sipas burimeve nga grupi hetimor, po bëhet mbledhje të gjitha provave materiale dhe janë marrë në pyetje edhe disa banorë, siç e thashë edhe në lidhje me përparshme, mbrëmë u morën në pyetje administratori i pallatit për të përcaktuar shkaqet e këtij zjarri, i cili mbetet ende enigmë. Por nga burime konfidenciale nga grupi hetimor më bën me dije se shkaku kryesor dyshohet se ka qenë një shkëndi elektrike. Kam pasur komunikime me banorët jashtë kamerave, të cilët më kanë bërë me dije që her pas here pallati ka pasur probleme me sistemin elektrik, pra me energjinë elektrike, sipas tyre. Her pas here binte automati. Sipas informacioneve që kam nga grupi i hetimor, dyshohet se zanafillën e kanë në katin e dytë në pjesën e pasme të pallatit. Pra jo në pjesën që ndodhet aktualisht, por në pjesën e pasme. Dhe zjarri nuk është përhapur jashtë apo brenda katit, por ka vijuar në pjesën e fasadës. Pra siç e shpjegova më parë, sistemi kapot i ndërtuar për izolimin e këtij pallati është i përbërë nga një material alumini në pjesën e veshjes së jashtme, por brenda ka edhe një material tjetër i cili quhet lesh guri, i cili menjëherë merr flakë dhe favorizon përhapjen e flakëve dhe është ngjitur deri në katin e fundit. Pra nxehtësia, zjarri është ngjitur deri në katin e fundit dhe i cili ka marrë flakë dhe është djegur i tërë. Më pas situata ka agravuar duke ardhur në pjesën e pasme ku ndodhet aktualisht. Zjarri ka zbritur poshtë në katet e mëposhme deri në katin e 5 dhe ka qenë e çuditshme pasi po merrte flakë kati i fundit dhe zjarri shpërtheu në katin e 6 dhe të 5. Kati i 7 dhe i 8 nuk kishte flakë sepse zjarri depërtoi nëpërmjet sistemit të jashtëm, pra sistemit kapot, fasadës, ishte në pjesën e brendshme të veshjes të sistemit kapot.